Rreth 15,000 persona të ngujuar në gjithë Shqipërinë rrezikojnë mos jenë pjesë e votimit për shkak se nga qeveria nuk është siguruar infrastruktura nevojshme. Por në një numër të konsiderueshëm edhe shumë familje rome mund të mbeten jashtë votimit. Ne jemi në zonën afër pallatit të shigjetave ku jetojnë rreth 50 familje të këtij komuniteti. Jemi zyrtarisht në fushata është nxehtë, a kanë ardhur politikanët të interesohen për problemet tuaja, për të parë se ku jetoni dhe çfarë zgjidhjesh mund t'ju ofrojnë? Tutë në skartë asë njëri që të nashikoj, të nashopi fare. Për isa vite jetoni në këtë vënd? Në kemi 20 vjetë këtu, 20 vjetë dhe më shumë. Ne nga shteti kërkojmë strehim, jemi të regjistruan gjenje civile, po komplet, regjistruam gjitha ne. E gjitha familia juaj? Po, unë kam 7 fëmi. Nëse dikush do të ofronte para, do jepi votën? Ne nuk jemi asë për para, asë për ushime. Me besoj se njëti problem është edhe për ju edhe për shumë familjet të tjera. Si fleta e okshu jemi edhe në gjithë si familje të po. Ne dhe si adalim do vetëm nga mintë. Ato thonë vetëm vota na ipë në juve, restën e të ndrejqim të ju bajmë, të rëgullojmë, si të do në juve. Ushime ju kanë prendpuar në njëherë? Qarë ushime kanë arë, këtu kanë nga një kilo orisë këtu, se na kanë gënyu, kemi hedhë votat e natë në miri kanë. Kanë dodur këmë për para? Po. Ato kanë turpë merë këtu ato. Po përse kanë turpë? Se kanë turpë, ata janë me palatin e mi me baraki. Po a do voton juve? Po do votojmë, po qatë, ku do votojmë? Iqë nuk votojmë. Ata kërkun ato kartat identitetit. Mi jep mu, po të mi jep mu, mi jep mu. Për të jep ato unë? Tjetoj të barëke si qenë, ka 25 vjetë. Ja, e si jep. Vera, pse more këtu, qëfar dojtë më tregoje? Unë të mora që të shifje bidonat që mbledhin fëmijë. Kanacet që dalin që në mëgjes, që në pes të mëgjesit. Që dalin të urturojnë fusin kokën në kazan, që të hamë një kafshat bukë, ashtë jetes kjo, shikojnë edhe vetë. Tërko për baljush? Urdro shi palatet si jetojnë luksozët, shi si jetojnë fukarentë.